në Now. Sali Berisha në Now për të treguar çfarë ndodhi gjatë protestës për të marrë selinë e Partisë Demokratike. A pati dhunë nga protestuesit? Kush i sulmoi ata nga brenda selisë blu? Pse u tërhoqën? Cila është lëvizja e radhës së Sali Berishës? Now me Erla Mëhillin. Sot ora 20:45 në Euronews Albania.